Në Durrës ka nisur zbatimi i qobave për këmbësorët që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor. Miludian Çaçellari, komandant shërbimesh, thot ndër të tjera se masat janë përqendruar më shumë në këshillimin sesa në ndërshkim, pasi referuar shkaqeve të aksidenteve pa kujdesia e këmbësorëve mbetet ndër më kryesorët. Po, nga ana jonë ka filluar aplikimi i këtyre masave, e më shumë jemi fokusuar te këshillimi i përdorësve të rrugës, i këmbësorëve në rastin konkret, pasi ka një numër të konsiderueshëm ngjarje rrugore kur ata janë përfshirë. Dhe ka rezultuar që fajtor ka qenë në shkelje rregullave të qarkullimit rrugor nga ana e këmbësorëve. Për këtë arsye ne kemi filluar aplikimin e masës konkretisht në 188 kodit rrugor. Masa vjet me numrin ID-s të këmbësorit dhe shkruaja e gjobës bëhet në vend. Kemi vënë re një lloj ndërgjegjësimi, mungon akoma informacioni nga përdorues të rrugës për këtë lloj shkelje, por në moment që ne ja u komunikojmë, vendosim dhe masën, hasim në mirëkuptimin e tyre. Kjo shikohet edhe te pagesa e gjobës, po edhe te feedbacku që kemi patur nga përdorues të rrugës. Çaçellari veçon dhe segmentet rrugore më problematike në Durrës. Ne kemi vënë që rruga Adria është problematike, është një rrugë e pajisur me sinjalistik, me vend për kalimin e këndësorëve. Sinjalistika është e rregullt, por prapë vëmë re që ka shkelje në këtë rrugë. Gjithashtu, rastet izoluara ka patur edhe në rrugën interurbane Durrës-Tiranë. Si njëhet si autostrada, edhe ajo është një rrugë që është faktikisht edhe e vështirë për të kaluar trafik ndarësi, por prapë shohim persona që e kalojnë dhe ne jemi detyruar të marrim masa. Qëllimi jonë nuk është vendosja e masave administrative, është ndërgjegjësimi i tyre me qëllim shmangën e ngjarjeve rrugore. Deri më tani, rreth 30 këmbësor janë gjobitur për mos respektim të sinjalistikës rrugore në Durrës, ndërsa janë në monitorim segmentet kryesore rrugore në qytet.